Kjo gjenerata e artë e Zotit Meta dhe Zotit Matoshi që na kanë iluminuar dhe na kanë imu marë këtu ku jemi. Besoj që nuk e kanë me ngarendje me na kalzu kushka, si kur që Zoti Shala nuk guxon me përzi luftën e brendshme politike në LDK. E ka spin, e ka spin atë. Po, spin i dështu. Ja shikoja përsesin. Spin i dështu? Sepse është. Si pas bindjes time? Pse është? Sepse nuk mund është të ere i bojlerit me fitu gjelonin. Sa do që ti provon që një të rrësht me letë kësë reflektonë në dhe. Êshtë prapa, jo. A ju që në qërës ka ka morë Albani? Ja, Albani të shirotë të ja për në të gjë e kashin. Qësë e ka morë Albani? Po, s'ka bujti sa Mustafa me e këllutri Azirin për mund Lumiri. Se ka të problem Aziri. Ajo është tu kandidu në Gjilan, jo për kryetarin e LDK-s. Jo, nëse hu. O, kjo, o, Shala, të gjojë tani se Gjilangjia për ju prej, pas të gjojë të përgjoni. Lumiri, Lumiri, ka me festu të natën, në tu për që luta. Po mirë, në natën ka me festu. Po e të dëgjua me po. Qështë kanë festu në vëvëndosi që ka u pakin batiri? A është e qartë kjo, du të me përsërit prapë? Une, po festën që kanë festu që ka u. Unë të festoj një që të ke parë nëse u platë në lëtë fjasë. Si e lem transmitim, urdhëro, Gashi. Sa për ta kënaqur, Zotin Shala e jo do mos do shikuesit, natyrisht që Zotin Abdigjiku nuk është maj lumë të rinë që se Zotin Aziri kalon bukur politikisht, pra është tyje se nuk i përket do mos do spektrit politik apo etalonit politik të Zotin Abdigjiku. Këto e dim të gjithë. Këto e ke për ta kënaqur Shalën, oke. E dyta, analiza në sholës, këtë pajtojnë me analiza në sholës. Këtë e din këtë sen. Ama atë lider politik, Gash, nuk është i lundu me up një qytet të nësishëm të sholë qytet. Andaj, Zoti Aziri do të këtë një vështirë, një fitore të vështirë, por besoj, si pas analizës time, me gjithat, duke pas parasysh në dasit në partinë demokratike, si dhe natyrisht për gdheljen që mund të japë alianca për ardhmën e Kosovës, lidhës demokratike, besoj që mund të ketë edhe është e prishme një përmbysje e letë e këti rezultati shumë të ngushtë, në favor të Zotit Aziri. Gjilangji, bashkë